Në Suedi jetojnë mbi 70.000 shqiptar. Në mesin e tyre gjejmë shumë shqiptar të suksesshëm. Një ndër ta është edhe Milaj Makolli, gastronom dhe pronar i dy restoraneve. Njëri nga dy restoranet e Milaj Makollit gjindet në qytetin jugor të Suedis në Malmo dhe është i vetmi në Skandinavi që promovon kuzhinën shqiptare. Ky restoran njihet si Burek House. Thëmë drejta, ne kemë filluar në vitin 2012 këto, me qenë se pomë se interesimi për Burekin ishte aqim malë dhe ishte diska interesante për komunitetet që jetojnë në Suedi, ne vendosëm që këtë restoran ta emrojmë restoranit tradicional në ushqime shqiptare dhe nga jo ditë këto nuk kemi shërby ushqime tjera përveç ushqimeve që i kemi përdojë në në vendlidje. Dhe në vitin 2012 rastisit jetë edhe 100 vjetori i pavarësisë e Shqipëris dhe bëmë si simbolik që tjetë restoran shqiptar në ushqime tradicionale në për herë të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe ashtu vazhdoi tani për 9 vite gjysë. Me që kuzhina shqiptare nuk ka qenë e njohur në Skandinavi, ky fakt nuk e ka ndaluar Milaimin që të hapë një restoran ku gatuhen specialitete nga kuzhina shqiptare. Fillimisht kemi pas frikën, ta them drejtën, sepse kuzhina jonë në shtetë skandinave ndoshta ka qenë jo e njohur, por me që kemi logaritur në komunitetin tonë që kemi shumë të madhë këtu në Skandinavi, ne startua me këtë gjatë rrugës, pam suksesin, pam edhe mundin e njerëzve që ishin bashkëpunëtorë tonë, këtu që punonin bashkë, dhe ja rritëm, tani shofim se vërtet ja kemi qëllu me ketë kuzhinë që kemi hapë këto. Por, mund tëmë që ka qenë një angazhim shumë i madhë, një mund shumë i madhë, një guxim që besa dhe një përgjësi e dyfisht. Sepse na është dashtë që të mendojmë ma tepër në kualitetin dhe prezentimin e kuzhinës se sa të mendojmë të komercializmi ose edhe të leku, mund të kështu ma shkurt. Por çfarë në fakt gatuhet në restoranin Burek House? Në restoranin ton specialiteti kryesor, i cili është tradicional e që bëhet vetëm premtën të shtunën dhe dilën gjatë vikendeve, është flija që e kemi këtu. Kurse gjerat e përdeshme janë bureki gjellrat të ndryshme të cilat e janë përdojnë në gjellorat tona në Kosovë, Tetovë, Shqipëri, qebapi që e kemi grillin në nëna, sigurisht se do të kemi mundësi të shohim se si do të punoha tani, dhe ambëlsirat, se ky restoran përbohet nga 4 pjesë të ushqimeve tona tradicionale. Gjeltoria, ambëltoria, qebaptoria dhe burektoria. Këto janë gjitha të bashkuara në një dhe shërbejen çdo ditë këto në malë. Restorani Burek House zakonisht vizitohet nga bashkombasit tan si dhe vetë suedezët. Restorani jonë është restoran familjar, mund të më tepër, kemi normal komunitetin tonë shqiptar, por me që madhë më quëtë qyteti i botës dhe këtu jetojnë gjitha komunitetet
që në bot këto kemi zëtorë të nga gjitha shtetet botnore. Zakonisht gjatë fundjavës, këtë restoran e vizitojnë mësë shumëti shqiptarët që jetojnë në Danimark. Nga Malmoja deri në kryeqendrën daneze Kopenhag ka parafërsisht 40 km. Klientela shqiptare nga Danimarka për ne është një befasi e këndshme, sidomos vikendeve. Por sa janë gjasat që të hapet edhe një tjetër restoran, Burek House në Kopenhag, i cili sigurisht se do të promovonte kuzhinën shqiptare edhe për para danezve. Për Kopenhagen, jemi të mendu me vite, unë kam qenë dhe kam kërku lokale atje, problemi kryesor është çështja e personelit, me që në Kopenhagë për cilë një punëtor profesional nga viset tona që njef këtë kuzhinë, është e vështirë të marrësh leje e pune. Atëherë jemi pak të kushëzuar që edhe po s'kemi marrë guximin ende që të fillojmë diçka edhe në Kopenhagë. Arsyeja vetme është se ne nuk guxojmë të bëjmë në nivelin që kemi në Suedi dhe meç kemi probleme personale, atëherë është jo e guximshme futemi në Kopenhagë për moment. Në notën e shkretanon, të shati djallit jarënon, qysh me shujet e në këtë hal, as me vdek, as me me dëgjallë. Në restoranin Burek House ka të punësuar vetëm shqiptar edhe atë nga të gjitha trevat shqiptare. Resul Abdullahu është nga Prizreni dhe gatuan Burekun gati 15 vite. Për pare se të vi në Burek House në Malmo, a i ka krijuar përvoj gatimit të Burekut edhe në vendet të tjera. Kam qenë në Ungari, Slovani, kam punu disa vite. Më në fund kom marrë këto. Po, e kom gjetë që shlejnë ato rënin e jetës. I knashur. Sa dysh. Këtu në Burek House e gjetëm Resul Abdullahun duke gatuar disa lloje të burekut kualitativ. Çfarë kërkuat mujna na mja mbo, po e marrëna me mish, me spanash, me djotha dhe me patata. Këtu është milli i mirë, është se në tjenë mirë këtë, dhe është ato është dela dhe mirë, është dhe sënë. Po, sërë nani. Ndërsa me gatimin e gjellrave dhe pregatitjen e qebapëve, meret Bekim Jusufi nga Slatina e Tetovës. Tetovarët çdoherë kanë qenë të njohur si gastronom të mirë, por edhe Bekimi ka një përvojë bukur të gjatë në gastronomi. Që 20 vite që merrem me këtë profesion. Vetëm kebab apo do të bëni edhe gjëra tjera? Jo, bëj edhe gjëra tjera, gjellnat i bëj pregatisim. Si për shembull pasul, gulash, spesa mbushur, sarma, porris, kompir. Çka ka nevojë gastronomia i pregatisim drejt. Ka dalimi këtu dhe në Vellinjë apo në vende tjera ku keni punuar si gastronom? Sa është një dalim s'ka ish, sa është dalimi mërë njëtës, s'ka dalim. Veç, shka vizitorët të që vinë apo klientët, shka konsumojnë më shumë? Konsumojnë që bapin, pasulin, golash, kreti konsumojnë. Dhe jume personalisht si duke dieta këtu në Suedi dhe si gastronom? Mirë. Shumë mirë në dohë, në regullë, gjithë shka në regullë, mirë është. A i keni të gjitha gjërat që i keni pasur edhe në Vellinjë edhe këtu? Po, kreqë. Për gatuarjen e gjërat? Kreqë i kemi, kreqë gjërat i kemi.
Për të furnizimi nuk ka problem. S'është problem furnizimi, kreqja. Çka ka nevojë kreqja. Dhe ju gat personalisht au ka befasuar se edhe këtu në Suedi normal më mund të ketë restoran që merret me kultivimin e gjellave. Po, ne ka befasuar, po. Se a keni menduar se vetëm të to dhe vetëm të po, e kemi menduar se vetëm të to, po këto më i befasoj shumë. Sigurisht të vjen interesant kur shohë dhe një suedez duke hëngër. Po, normal. Jam su edhe ata të suedezës. Jam su me kreditët tona. Në këtë restoran, do të takojmë edhe dy kamarier simpatik dhe të shpejt. Njëri me origjinë nga Prishtina, tjetri nga Shkupi. Unë jam bashkëmar Polli, vim nga Prishtina, jam në qek 30 gjysë këtu në Malmo, në Suedi, punoj këtu si kamarier, në bërë e hauzët, jam 23 vjeçar. Si ju duke Suedia? Është mirë, është mirë, është gjanë e qetë, gjanë e bukur. A ju vjen pak interesant se dhe këtu gjellrat konsumohen si në Melindje? Po, kur ta marrë fillim, atëher ishte diçka interesante, diçka që nuk e kam pa. Po tani është diçka normale, jemi bërë njësoj si poshtë, si vendin një po. E ju? Unë quhem Azam Zendeli, jam nga Shkupi. Unë jam këtu, do më tonë, në Malmo, jam që 10 vite dhe punoj në Burek House për 9 vite. Donën, është fillimi ka qenë me të vërtet shumë interesant nga konsumimi i ushqimit tradicional, por tani është gjithçka normale sepse me kalimin e kohës mësohen gjëra. Makoli në vitin 2019 do të bëj hapjen edhe të një restorani tjetër që njihet si La Cucina Italiana, kuzhina italiane, në qytezen Lede Shopping në Skone, parafërsisht 25 km larg Malmos. Gjithsesi, se të merresh me dy restorane të ndryshme, sigurisht se nuk është lehtë. Ne shqiptarët i besojmë edhe mendojmë se jemi të Zotit për çdo gjë. Atëherë vendosëm që ta provojmë edhe kuzhinën që është pak më e njohur në Evropë, kuzhina italiane. E që fat bashkësisht bashkëmbasit tonë ose shqiptarët që i kemi nga Shqipëria e njohin shumë mirë. Dhe këto e punojnë në këtë restoran. Kuzhina shqiptare për Milaj Makollin është diçka më tepër se vetëm gatuarje e specialiteteve. Kuzhina shqiptare për mua është një ëndër që të jetë një art këtu në Suedi. Unë edhe në bisedat private shpeshherë baj me miqt që kuzhina jonë duhet të shëndrohet në art, sepse është shumë interesante për komunitetet tjera. Fat keqësisht, ne ende s'kemi dhënë vlerësimin e duhur të asaj kuzhine tradicionale që kemi dhe atëve në ushqimeve që sidomos nëna tona i kanë gatua dhe i gatuin edhe sot. Kuzhina jonë shqiptare në Skandinavi ka një armëri në rast se ne dim dhe dojmë ta qojmë para. Por planet e Milaj Makollit nuk përfundojnë këtu dhe vetëm me posedimin e dy restoraneve. Planet e mija, ndoshta
nuk janë edhe aq të mëdha, por energjinë më japin mu bashkëpunëtorët e mi që unë të vazhdoj me kuzhinën tradicionale së pari, e që plani im është të dal jashtë Suedisë. Se arritëm në orët e vona, kur restorani zakonisht mbyllej, bashkëpunëtorët shqiptar në befasuan me mikpritjen e tyre bujare. Si kurse edhe në restoranin Burek House, edhe në La Cucina Italiana, kuzhinierët dhe kamarierët edhe këtu ishin shqiptar nga vise të ndryshme. Unë quhem Jorida, vi nga Tirana, prej 2 vjetësh në Suedi, në Malmo. Punoj si shefe kuzhine në këtë restorant italian. Jemi shumë të kënaqur këtu sepse gjithë kolegët i kemi shqiptar. Unë jam Lindita, vi nga Maqedonia, vej prej Kumanovës. Punoj këtu në restorantin italian kamariere. E kam kolegët kuzhinier shqiptar janë vi nga Shqipëria dhe ato. Jemi shumë të kënaqur këtu, kalojna shumë mirë. Kemi edhe një restorant tradicional shqiptar në Malmo. Është Burek House. Kemi edhe atje kolegë shqiptar, janë nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria, jemi gjithë shqiptar, jemi shumë kënaqur, kalojna shumë mirë gjithë bashk. Kuzhinieri Altin Joka, që njëherit është edhe autori shumë shkrimeve që trajtojnë ushqimin e shëndetshëm dhe dobijtë e tij, përpos ushqimeve të shijshme që i kishte gatuar Enkas për ne, bashkë me kuzhinieren Joridën, na befasoi këndshëm edhe me ca këngë të zgjedhura polifonike labe, me motive nga jugu i Shqipërisë. Zazalito, me nishan me së balito, si ju la buzë malito, tundi i rafilino, shtish plek si grëshet ato, zogë moj gjiro kastrëso, zëri moj kaneri nëso, tu fetrën deli nëso. Lasto një lozonjare, pjergulla për bidritare. E te porta të shkova për më, jesh me shoke ndojta rëman, bota tha se jesh më zënë, jo se s'na jedi në zjari moj qënde zë dashuri në shege kuqe flakërim. Bëjtë fluje se mbyllë synë, bëjtë ufë në metrën delin. Lasto një lozo një reshtë, kanë moj e ato naze. E shka që në gjëmon shtëpia, ka që na gjë, mon shtëpia. E na jam blelur një rëzija, na janë blelur një rëzija. Kjo si nja veseli, veseli, kjo si nja veseli, veseli, me meze loj, loj, veseli, me meze loj.
loi veseli pimrakina medoli veseli o pimrakina medoli o veseli e mimblelur miciusi veseli o e mimblelur miciusi veseli. Julum Goja. Faleminderit shumë. Na tash. Zllakja ja tjetra që më jep, nuk jam se ç'kjo thash.